Përshëndetje. Sot do të flasim për një nga veprat më të rëndësishme të shekullit të 18, Letrat persiane të Montesquieu. Ky roman epistolar, botuar në vitin 1721, paraqitet si një seri letrash të shkruar nga dy persian imagjinar, Uzbeku dhe Rika, të cilët udhëtojnë nga Isfahani në Paris. Përmes syve të tyre të huaj, Montesquieu kritikon me ironi shoqërinë franceze, institucionet, fenë dhe mënyrën e jetesës. Letra e 30 e shkruar nga Rika është një shembull i shkëlqyer i kësaj strategjie narrative. Aty ai kthen vështrimin nga vetja dhe na tregon se si është të jesh objekt kurioziteti në Paris. Si të shiqojnë, si të komentojnë, si të shumëzojnë në portrete vetëm pse je i huaj. Kjo letër na mundëson të reflektojmë mbi temën e vështrimit të tjetrit dhe stereotipet kulturore. Çfarë do të thotë të shohin vetëm përmes rrobave, origjinës, pamjes? Pyetja e fundit e kësaj letre është në frëngjisht, koma pëton etër persa, e cila në fakt është një pyetje më e gjerë, si mund të jesh ndryshe nga ne? Tani do ta dëgjojmë këtë letër në vetën e parë, sikur vetë Rika t'ju fliste juve. Unë jam Rika. Kur mbërrita për herë të parë në Paris, banorët e këtij qyteti më dukeshin të pushtuar nga një kureshti e çuditshme. Më shikonin sikur të kisha rënë nga qielli. Plak e të rinj, burra e gra, madje edhe fëmijët, të gjithë donin të më shihnin. Sa herë dija në rrugë, njerëzit dinin në dritare, kur shëtisja në kopshtet e Tuileries, rreth meje formohej menjëherë një rreth shikimesh. Gratë krijonin përreth meje një lloj ylber me ngjyra, aq shumë sa që nuk dija nga t'ia mbaja. Në teatr, sapo u lesha, qindra dylbi drejtoheshin drejt fytyrës sime. Besoj se kur ndonjë njeri nuk është parë kaq shumë sa unë. Më vinte për të qeshur kur dëgjoja njerëz që pothuajse nuk kishin dalë kurrë nga dhoma e tyre, e që thoshin mes tyre, duhet pranuar, ai ka me të vërtet pamje persiani. Skaloj shumë dhe fillova t'i shoh portretet e mia kudo, në vitrina dyqanesh, mbi oxhaqe, në dhoma pritjeje. Me sa dukej, ata kishin frikë se nuk më kishin parë mjaftueshëm. Kjo lavdi, megjithatë, u bë e rëndë. Nuk e kisha menduar kurrë se isha njeri aq i rrallë. Përkundrazi, mendoja se do të mund të hyja i panjohur në një qytet të madh. Kështu vendosa të ndëroj veshje, hoqa rrobat e mia persiane dhe vesha një kostum europian për të parë nëse do të mbetej ende diçka e jashtëzakonshme në fytyrën time. Rezultati qej menjëhershëm. I lirë nga të gjitha stolitë e huaja, u pash i vlerësuar siç isha në të vërtetë. U zhdukën sytë kureshtar, u zhdukën portretet. Shkoja në një shoqëri dhe mund të kaloja një orë të tërë pa më hedhur askush syt, pa më bërë as edhe një pyetje. Por, mjaftonte që dikush të përshpëriste, zotëria është persian dhe menjëherë dëgjoja një zhurmë rreth vetes. Ah, zotëria është persian? Sa gjë e çuditshme. Po si mund të jesh persian? Pyetja e tyre më bënte të mendoja. Një qytet që mendon se të jesh persian është diçka e pabesueshme, ndoshta është po aq i çuditshëm sa njeriu që ata e shohin si të tillë. Me pak fjalë, ky tekst na tregon se sa shumë varet identiteti ynë nga mënyra se si të tjerët na shohin, dhe se si kurioziteti mund të shndërrohet lehtë në një stereotip. Përmes lojës së veshjeve dhe vështrimeve, Montesquieu na mëson se ndryshimi nuk është cilësi e lindur, por provim i syrit që gjykon nga larg. Duke e transferuar këtë pyetje në kohën tonë, mund të themi se çdo njeri që lëviz mes kulturash, qoftë fizikisht, qoftë në hapësirat digjitale, e përjeton në një formë apo në një tjetër këtë tension midis të qenit vetë dhe të qenit objekt i shikimit. Prandaj, juftoj t'i lexoni Letrat persiane jo si një tekst të largët klasik, por si një laborator ku mund të reflektojmë mbi identitetin dhe paragjykimin. Ky tekst shërben jo thjesht për të parë tjetrin si i çuditshëm, por për të reflektuar mbi mënyrën se si ju e shihni tjetrin dhe pse.